Errësira e krimit po e mbyt shoqërinë. Korrupsioni i gërryen themelet e drejtësisë. Por ka shpresë, një shkëndijë në errësirë. Agjencia Investigative Stop Krimi, një fortesë kundër padrejtësisë. Hetues të guximshëm, të gatshëm të rrezikojnë gjithçka për të vërtetën. Ata janë gardianët e drejtësisë. Fatmir Sena, një emër që i tremb kriminelët. Me vendosmëri dhe integritet, ai udhëheq luftën kundër krimit. Ai është zëri i atyre që nuk kanë zë. Operacione të guximshme, zbulime tronditëse. Kriminelët dridhen përpara forcës së drejtësisë. Asnjë nuk do të shpëtojë nga dora e ligjit. Mos hesht përballë padrejtësisë. Informacioni yt mund të jetë çelësi. Raporto çdo krim, çdo dyshim. Konfidencialiteti është i garantuar. Anila e vërteta nuk mund të fshihet. Bashkohu me Agjencinë Stop Krimi. Së bashku mund të ndërtojmë një shoqëri pa krim.